Edhe pse bashkia e Shkodër pa kohë më parë përfundoi rikonstruksionin e rrugës së jasëm Tepe dhe lehtësoi ndjeshëm kushtet për lëvizjen e banorëve të zonës, duket se ky investim rastërisht prej papërgjegjshmërisë së qytetarëve, të cilët dëmtojnë vazhdimisht këtë aks rrugor, duke depozituar mbetje inerte dhe urbane në disa pjesë të saj. Ky investim duket se nuk po e reziston edhe për shumë kohë vandalizmave të tilla, në disa raste bllokojnë edhe trotuarin duke hedhur shkura apo mbetje inerte nga më të ndryshmet. Her pas here vet banorët e zonës kanë pastruar mbetjet e hedhura në anë të rrugës, por përpjekjet e tyre duket se kanë qenë të pamjaftueshme. Në një situatë të tillë është i domosdoshëm kontrolli nga bashkia Shkodër dhe ndëshkimi i personave të papërgjegjshëm që shkaktojnë këtë ndotje të mjedisit. Kjo nuk është hera parë që ky fenomen ndodh në këtë zonë. Edhe më herët para rikonstruksionit, në të dy anët e rrugës janë depozituar mbetje nga më të ndryshmet. Duket se ky fenomen nuk do të ndalet as tani, që kjo zonë ka marrë një pamje tjetër për t'i shërbyer edhe më mirë banorëve.